Sipas hartës së re gjyqësore, gjykata e Kurbinit, prokuroria dhe dhoma e provës do të transferohen në një të vetme në gjykatën e Lezhës. Gjatë një viti, kjo gjykat ka të paktën 1800 çështje gjyqësore. Aktualisht janë rreth 400 çështje gjyqësore të rëndësishme që do të shqyrtohen në gjykatën e Lezhës. Bashkia Kurbinit ka mbi 70.000 banor, të cilët shërbimin e gjykatës, prokurorisë dhe shërbimin e provës do ta marrin në Lezhë. Kjo gjykat bashkë me prokurorin, bashkë me shërbimin e provës, nuk do të ekzistojnë dhe nuk do të ofrojnë më shërbim. Kjo si rrjedhoi e propozimit të Ministrit Drejtësisë, Zotit Ulsi Manja, dhe të miratimit që ka dhënë qeveria shqiptare para një viti. Nga sot, të gjitha këto institucione, Kurbinit do t'i mungojnë dhe qytetarët e Kurbinit do t'jenë të detyruar t'i drejtohen gjukatës rrethi gjysor Lezhë ose gjukatës së juridiksionit të qarkut Lezhë. Gjithashtu, prokuroria, shërbimi provës dhe të gjitha shërbimet tjera që do t'jepen, që deri sot janë dhënë nga kjo gjukatë, do t'kalojnë dhe do t'jepen për qytetarët e Kurbinit në Lezhë. Bashkimi i gjitha gjukatave në një është largimi nga qytetarët, nga llogari i dhënja. Tregohet që haptazi në Shqipëri është instaluar komunizmi dhe monizmi. Dhe nuk funksionon as një institucion, as gjukat, as institucione shtetërore, dhe me këtë është një platform e falimentuar. Shumë shpet kjo bashkimi gjukat dhe të japë frutet i ka dhënë, se ka mbi 4 vite, 5 vite që nuk bëhet gjukime, në asë një shkallë gjukimi. As shkallat e parë, as në apel, as gjykatat e larta. Nuk ke një ankim të shpejt. Nëse një qytetar gjobidhet për një ndërtim ose për një shkelje rregulli, çarkullimi apo për një tjetër, si çdo vend të botës merret parasysh mbrere 24 orë, 48 orë, këtu shkon mbi 48 muaj edhe nuk gjykohet. Prandaj kjo reform është e falimentuar.